Jo, unë për vetë i këmë shpresat. I këmë shpresat? I këmë shpresat, saj. Po, ka një gjënë këtu se ne imi mësu kështu, duke vujtë, e se kemi shumë problemat, po nësi imi mësuar. Na, ato knaqen me pak, thonë një mi mirë, një karamele në vitë, ka njëherë ato pensionistët e vapen, ka një barës, ka një gjënë kështu, në i mi mirë, i mi mësuar me vujtje, pa një nuk në po për shtipje ke punë, si mi mësuar, ka sa të mësosh. E njëri në matë kohë në janë vërhojës, kështë bo një krimë, edhe ishë në fut të gjënë birus, edhe për arraj natë për natë në orën dimit natës, natë për natë për arraf, një vitë reshtë, një natë, mas një vitë, thonë që janë rëmë, që alëm dimit ditës, a janë rëjnë, atë natë që janë rëjnë orarin që i këshë për dimit ditës, sa kali 5 minuta nga orari që e rëjnë natë për ato, i ratës për të vijet e të cipës, shuifë që i rëjnë, sa shaki, sa serën sa unë të kush, ato pra, tha, që të rafin, që ja kërkon të trupi, atë natë për natë më rafin. Edhe ne imi mësuar nuk e kemi shumë problem për vujtje. O, më një qalë, në duket vetja shumë mirë, kur në japin ka një karamelën vitë, kur në japin ka një gjatë dvogël kështu, në japin ka një sënë, në bashkë knashme në. E në thomë imi mirë, imi në regu, vetëm buka të në kaqë. Nuk në po shumë përsipje, këmë lafin, ne imi mësuar. Si me ndoni ju, qëfar do e silë të ndryshimin? Ndryshimi? U thomë me ndru poplin. Me ndru poplin shqiptarë. Rasën ta me në rusës, s'ka rrug tjetër. Se cilën do që të venjë ati, cilën do që të heqë, hetë atë vejë, atë patë mund të bëjë. Nuk e di që poplimi ne që s'mushim fare. Nuk mushim, në në botë kush do, për shumë në drejton, edhe marë në vjedhin pa ato. Di, një që këtu kënda, këtu duen të marë në gjithë për vete dhe poplit të vujë. Heqë ato vend tjerë, për prapë nga poplit të i marë zdi venjë ati, së zdi gjinsh. Ose të marë një hujë, të marë një hujë, jam dakord, të. Të marë një nga Zvicra, ose nga Gjermania, ose të marë i Shqipëri. E ta bëjë zakë, atëherë mushet me një, me këto, pështë në kemi gjithë mojë.